Një valë sulmesh intensive me raketa ka goditur Ukrainën gjatë orëve të para të së martës, duke shkaktuar viktima dhe dëme të mëdha në infrastrukturën kritike. Autoritetet raportojnë se 4 persona kanë humbur jetën, ndërsa 10 të tjerë kanë mbetur të plagosur, pasi raketat goditën banesat e qytetarëve në Kiev, si dhe në rajonet Dnipro, Kharkiv dhe Donetsk. Përveç humbjeve njerëzore, sulmet kanë dëmtuar rënd rrjetin energjetik, duke lënë mijëra banor pa ngrohje dhe energji elektrike në mes të temperaturave të ulta dimërore. Presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, reagoi menjëherë mbas sulmeve, duke theksuar se kushtet e acarta nuk do t'i japin Rusisë avantazh në luftë. Ai gjithashtu nënvizoi nevojën për mbështetje të vazhdueshme ndërkombëtare, duke kërkuar përshpejtim të dërgesave të sistemeve të mbrojtjes ajrore dhe paketave të ndihmës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Europa. Ky incident vjen vetëm 4 ditë mbas një sulmi masiv rus, që përfshiu qindra dron dhe raketa, ku për herë të dytë u përdor edhe një raket hipersonike, një sinjal i qartë për aleatët e Ukrainës në NATO, se Moska nuk planifikon të tërhiqet. Intensifikimi i bombardimeve ndodh pavarësisht përpjekjeve diplomatike amerikane për të arritur një zgjidhje paqësore.